Çmimet e naftës u rritën pasi dollari amerikan u shvlerësua përballë monedhave të tjera të mëdha, por fitimet u kufizuan nga shqetësimet për ngadalësimin e rritjes së kërkesës globale për karburant, mes të dhënave për rënien ekonomike në një nga vendet kryesore për importin e naftës si Kina. Standardet ndërkombëtare të së ardhmes së naftës Brent fituan 3 cent në 93.29 dollar për fuqi, pasi ran 0.3% në seancën e mëparshme. Kontratat e së ardhmes së naftës së papërpunuar të Teksasit perëndimor për dorëzimin e dhjetorit u rritën me 11 cent në 84.69 dollar për fuqi, pas një rënje të mëparshme prej 0.6%. Dollari u zhvlerësua lehtë mes shenjave që rritja e normës së rezervës federale të Shteteve të Bashkuara të Amerikës po frenon ekonominë më të madhe në botë, ndërsa ndjenja e rrezikut të përmirësua, ndërsa Rishi Sunak përgatitej të bëjë kryeministri i Britanisë së Madhe. Një dollar amerikan më i dobët e bën naftën më pak të shtrenjtë për mbajtjet e monedhave të tjera. Megjithatë, shenja e aktivitetit të pasigurt ekonomik në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Kinës, dy konsumatorët më të mëdhej të naftës në botë, kufizuan rritjen. Bazat e ofertës dhe kërkesës mbeten kryesisht të qëndrueshme duke lënë shqetësimin ekonomik në qendër të tregut të naftës. Pjesa më e madhe e perspektivës përkeqësuese të kërkesës tashmë është krijuar, kështu që çdo presion i mëtejshëm në rënje mund të jetë i ngadalshëm. Aktiviteti i biznesit në Shtetet e Bashkuara të Amerikës u tkur për të katërtin muaj radhazi në tetor, me prodhuesit dhe firmat e shërbimeve që thanë një anketë mujore për Standard & Poor's Global për menaxherët e blerjeve se kërkesa e klientëve po bie. Ky dobësim mund tregoj se rritja e normës së interesit të Fed për të luftuar inflacionin ka funksionuar dhe mund ta bindë atë të ngadalësojë politikat e saj të rritjes së normës, një sinjal pozitiv për kërkesën për karburant.